Jo, duhet me shukate, mas me bo matë malë të në mobë, se niset për një kashti në dzirë të në gjasht tjire. Po, po me gru e po... Po, haq ka me bo tash, po se e kena lanë, s'ki shka me bo. Malë i dhem shumë. Po, e ditë në që i dhem shumë, po, shka me bo, e tash... Jo, jo, duhet me bo sabër, pa qare duhet me bo sabër. Me vlasni lak e kojshin lak me bo, po tjerë nuk banë. E kjeqja po vjenë sa hura, rrugë ju sa të mundësh edhe largohë, se nuk Në gru, gjelbe për ju drejt. Po që ato ti mës ju kalza atyne, kur gjo heq, mush me shku me zonë, zeni e mës banë fjallë. Jënë mona as mës ju kalza, ata kanë morë punën e vetë. Që më për fytë për nëna shtë, ato më banë, se për të njën a i ka. Po le të më njën se shpyrtin të fytë i më ka për. Po pa, dhe te për thush për nëna, vishë të këke lezu ma zi se ajo. Po i motë një dy, po ja që i në në shpe më i kem, në në shpe kem. Ha, ta, ta dhe te, një ti me qy. E ku kesh në kro? Me pushu, me pushu, me pushu. Se shok, jetu të pushu, që ka me bo? Me i me pushu. A mu si të shku në ikona? Haj, të shkaj të bo, veç ka lëzëm shak e bo sot, haj. Vakti darkës, halo ku prit nja? Tash, tash zhine. Kur po hini? Me qika me orë, tash ti shka po t'jo. Tash të të ty vetë sën po qullni. Që që kërësit kanë ti shka dojnë, rëkatak, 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 nështë në... Po, vine. Nështë në bina i sen. Po, me që shë. Paj, ty bezdishajnë të zgote dhe këtë mama bata, i s'pat bo pa faj. Fërtir janë zja me pishkin deti, sufra këtu buka kërkon. Që të bletë? Që ishe me bati bukën vetë, po më bletë që pra mua, e? Sa mirë për dim këtë fjallë. Pa i kishe a një se të kemë bërë. Po lafët e para, me lafe e para. Ku me ditë se ku ka me mri kjo me lafe, po me pun kërkon e që. Po më jam marru pa pasurim, si se ka në marru. Ku ishe marru mi pasurim? Pasurim as ditë nuk si.